Rikthehemi në transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion. Do të ndalemi këto momente në të tjera zhvillimet për ngjarjet e kronikës në qytetin e Durrësit. Është sekuestruar kokainë, makina luksoze edhe shuma parash, pra euro apo edhe pound, ndërsa janë shkatruar dy grupe kriminale që shpërndanin lëndë narkotike në lokalet e natës. Një pjesë e tyre janë tetë arrestuar edhe një farë mënyre personazhe të njohur. Këto janë edhe pamjet momenti ndërhyrjes pra nga forcat e policisë, edhe momenti pra kur arrestohen tetë persona. Në komunikim drejt për drejt kam kolegun Artur Koriku. Artur, mirëdita të përshëndes. Cilat janë detajet, çfarë është ky operacion i policisë, le të themi, që ka shkatruar dy grupe kriminale, janë arrestuar 8 persona që shpërndanin lëndë narkotike në lokale. Përshëndetje Andi, siç thatë edhe juve, gjatë ditës së djeshme, më sa ka qenë buzëmbrëmje e djeshme, kur policia e Durrësit, më sa sektori i luftës kundër narkotikëve, në territorin e policisë vendore të Durrësit, në bashkëpunim me fortë gjensinë speciale të posaçme të ardhur nga Tirana, në ndërtimin e prokurorisë së shkallës së parë Durrës, kanë organizuar një operacion të darë në dy pjesë, njëri në Sukth dhe tjetri në Durrës. Ai në Sukth ka qenë një operacion si sa dhe juve, luftë fund në shpërndarje së lëndëve narkotike. Ai pjesa e Sukth është quajtur Foremost, ndërsa ajo e Durrësit Last Deal. Në konkluzion, në të dyja këto operacione, pra ku janë përfshirë këto forcat së shtatë dhe unë, janë arrestuar 8 persona, respektivisht 4 në Sukth dhe 4 në Durrës, se cilët akuzohen, kanë disa akuzat, në vjetë jeshë, është dhe në profesori është e prodhime dhe shpërndare lëndëve narkotike. Ka qenë fakt një operacion që është konkretizuar mas 6 muajsh hetime proaktive. Hetimet proaktive janë hetime para prake, pra që bërë dhe në momentin që vjen del urdhër për të bërë ndërhyrje dhe arrestimet, ku përfshihen përgjime dhe të tjera të kësaj natyre që plotësojnë kuadrin e ndërhyrjes dhe ndalimet dhe arrestimet e personave të vënë në fokusin e organeve ligjbatuese në Durrës. Janë arrestuar në Sukth si stashkate persona, Tani dhe Goni Buqa, Alban Vela dhe Amon Ali Alili, ndërsa në Durrës, Ergi Curri, Kristel Balla, Gentian Gënesha dhe Steven Zbulku. Skema ishte e thjesht, njëri për tyre bënd të gjetin e lëndë narkotike dhe tjerë dhe binën dhe e shpërndanin, si shtash, duke përshtatur dy lokale respektive në Sukth dhe në Durrës edhe për dozimin dhe peshimin e lëndës narkotike. Në policia ka ndërhyrë dhe ka bërë arrestimin e tyre, 8 personave, dhe këto 7 janë meshkuj njërë shpemër, si shtatë dhe juve janë persona që ishin vërë edhe në fokusin e policisë për shkak të aktivitetet të tyre, dhe në fund, policia ka rritu të gjej 100 jeqesë me 130 gram lëndë narkotike, kokainë dhe 20 dozat të saj që e bëjnë më pak se 500 gram, pra më pak se gjysë në kile lëndë narkotike, kokainë. Gjithashtu në procesin tyre dhe sekuestruar në policia në 3 automjete, 3 peshore elektronike, 14 aparatë telefonikë celular, një dorez ose grush metalikë, si shkjuhet, dorez hekri, që përlëtëson pushet dhe armës të botë, që është protektuar në akuzën e policisë. Nuk ka pasur rezistencë nga ana e tyre në moment që kanë dërhyrë forcat speciale dhe që kanë bërë arrestimin e tyre. Disa Artur personazhe të nuk e di të njohur, pak në rrjetet sociale. Shiko, unë i lexova, çdo kush e ka mundësinë për rrjetet sociale, por këta kanë qenë edhe ndoshta nuk e di. Unë nuk i njoh sepse nuk jam shumë i dhënë me syre rrjetet sociale, unë lexoj vetëm këto rrjetet sociale që kanë lajme dhe që shohim konkurrencën me median tonë, kurse këto pak a shumë nuk i njoh. Lexova dhe më duk interesante kështu nga pjesa e kompozimit të informacionet, por me të thëtë drejtë nuk i njofë si personaje të Tik Tokët, so nuk e shofë, nuk jam jetë. E kuptoj, i kam pasur logarie dhe kam pasur nuk i di, këto pashur i klinë të vezi më i rrisë sa mund që janë ta pasinu mas këtyre gjërave, por më duhet thëmë se policia ka hartuar edhe akuzën në ngarkim tyre që është përshtatje lokalit për përdërim lëndë narkotike, prodhim dhe shqitin narkotikesh, e kryen bashkëpunim si dhe prodhim dhe mbajtja, blerja apo shitja e armëve të ftohta që si thash ishte
probleme saj dorezës metalike të kapur ka policia. Po, po, po. Fjalën e ka organet e prokurorisë dhe të gjykatës për rritimin e mëteshën të kësaj ngjarje të ndodhur gjatë ditës së djeshme, por që kishte 6 muaj që ishte në fokusin e këtyre organeve legjislatuese, të cilët kanë vepruar me gjithë mjetet të kamës policiale. E kuptoj. Por të arritur në këtë finale. Mirë, Artur, faleminderit për këtë komunikim. Përshëndetje të Andit. Ishim me kolegun Artur Korriku, këto ishin disa zhvillime që vinim nga qyteti i Durrësit.